në fshatin Zheje, në zonën e Kurbinit. Është organizuar një dasëm tradicionale e kësaj zone, e cilën në të vërtet nuk ndeshet më dhaj shpesh. Banorët grupmoshave të ndryshme të veshur me rroba tradicionale të kësaj zone, kanë demonstruar pikërisht një prej traditave më të bukura të popullit tonë, me rrënqe nga mesjeta. Në fakt ka qenë qëllimi i organizimit këtë formë për të prezantuar dasmën e hershme të traditës dhe për të ruajtur këtë traditë. Të stolisur me veshjet e zonës, një grup i përzgjedhur ka arritur të interpretojë më së miri një dasmë tradicionale. Një skenar ky realizuar me shumë mjeshtri dhe i quajtur dasma e Zhejes. Fillimisht u përson tradita më shumë se 100-200 viteve të shkuara, kur dasma niseshin disa ditë më parë, ndërsa si vegjël muzikore ishte vetëm instrumenti i qifterisë, që përsillte të gëzimin dhe këngën e dasmave të hershme. Nusja do të dilte nga shtëpia e saj e shoqëruar nga dy pjesëtarë të familjes, ndërsa gratë e tjera shoqëronin me të qara, një dasëm që ka reflektuar më së miri, si pas traditës së hershme, edhe emocionet e shumë të përbanore që nishtin këtë ceremoni si dikur. Teksa nusja vjen në shtëpi në dhëndrit, ajo do të qëndron të tërkohës në këmë, nërsa dasmore që troshin e ceremoninë e dasmës. Sofra plot gatimet tërësisht tradicionale të zonës, ndërsa pija vetme ishte rakia e fermentuar nga rrushi, kumull dhe thana. Më pas se ngrat ato të cilat tregojnë peshqeshet për dhëndrin, i cili shfaqet vetëm në këtë moment përgjatë dasmës. Tu në fshatin tonë Zhejes organizuam një manifestim, një dasëm tradicionale, si që ka traditë zakon fshati. Para kjo dasëm është organizu si para pothuajse 100 vjet, 200 vjet, si kanë organizuar para tan. Dasma nisi me ardhin e dasmorve, me vallet tradicionale të Zhejes, me ardhin e krushve për të shkuar me marr nusën. Është një fshat turistik. Është një fshat që ka një liçan afër. Është një fshat që ka një gur afër. Është një fshat që ka një gur blete që ka një histori legjend vete. Është një fshat që këtu në këtë fushë është bërë betejë Albolenës dhe është ujbardh. Ujbardh, si pas legjendave, se unë jam nusë e ardhme këtu, si pas legjendave të vjetrëve, thonë që kanë qanë 400 gra me fëmijë të vegjël, kanë qanë dëmën gra me gji, dëmën që kishë fëmijë të vegjël me gji, dhe turku i ka prej këto gra. Aty vendi ku janë prej këto gra, del ujbardh. Në dasmën tradicionale shqiptare të zonës e Kurbinit, janë pasyruara traditat, mikpritja dhe detajet e kësaj ceremonie, që me ndryshimin e rrethanave të kohës janë zbehur mjaft, por që përsëri mbetën pjesë pandar e kulturës së pasur kurbinase. Motivi ka si qëllim që t'i rikujtojë gjeneratave të reja, traditat shëgullore shqiptarve, me qëllim ruajtjen dhe kultivimin e tyre, krahas zhvillimeve të reja shoqërore në vendin tonë.